Rithemi studiet në ruar të leshikues dhe si kur si u thashe në fillim, do t'jemë tani me dy figurat partijës demokratike. E pari është deputet, Iglit Sara, përshëndetje më mbrëma mirë se erët, dhe Fabian Përkullaj, djelosh i ri, por jo dhe aq, sepse me angazhimin e ti në partijën demokratike, a ishë një nga zërat më të fuqishëm të këshiltarve demokrat në këshillin bashkjak. Faleminderit. Dhe po ashtu ke qenë dhe pavarësisht moshës, ke qenë edhe këshilltar i ministrit Sokol Udashi në Mosgaboj. Po. Kam pasur fatin të punoja në stafin politik të ndjerit Oldashi, në një moshë fare të re, ka qenë një gjë e jashtëzakonshme. Vetë puna me atë njeri ishte diçka e veçantë. Jeni të dy sot këtu, sepse ju si antar i këshillit kombëtar, ju si deputet, keni dalë kundër kryetarit të partisë Lulzim Basha dhe kërkoni dorëheqjen e tij. Përfaqësoni dy grupime, nëse mund t'i quajmë grupime, le të themi, të vjetrit në thonjza dhe të rinjt po në thonjza, të Partisë Demokratike. Ju keni nënshkruar deklaratën e parë që doli nga kryetaret e departamenteve të Partisë Demokratike, njerëz kryesisht të rinj në moshë, por dhe të rinj në angazhim politik, të cilët ishin afruar Partinë Demokratike nga kryetari Lulzim Basha. Ju përfaqësoni, keni emrin në deklaratën e dytë, kur them e parë e dytë, për nga koha e publikimit të tyre, daljes tyre publike, të ishave të partisë, ish ministra, ish nënkryetar, ish sekretari i përgjithshëm, ish kryetar e kuvendit të gjithë, ish deputet, i deputet jeni deri në legjislaturën e ardhshme, xhanën për atë punë, kështu që. Pse? Çfarë ju bashkon? Cila është pika e përbashkët? Në fakt, përveç që firmosi së kësaj deklaratë përbashkët që është bërë, unë doa të them që kjo është dalje ime e parë publike në media, që nga fillimi i fushatës, që nga dalje listës. Them se është dalje parë sepse duhet të ndaj dhe pjesën që kemi qenë një fushat, jemi post fushat, kemi marrë një humbje dërmuese, dhe për këtë më vjen shumë keq, dhe realisht në djemë, po, ka marrë pjesë në fushat në dy zona, në zonën e kandidatit ose deputetit tani më të zotit Flerën Mima dhe të zotit Agron Duka. Kuptohet, me atë pozicion që mund të kisha, se nuk kisha më kandidat për deputet, por kam qenë i gjithë pranishëm kudo në çdo zonë të Durrësit. Se një nga akuzat që bënë është që çfarë bëti juve në fushat, për shumë? Kjo është absurde, se dhe mbi gjitha ndjehemi keqardhur për këto deklarate, sepse të kërkosh fajtorët tek ajo pjesë e Partisë Demokratike e cila realisht nuk ishte në fushën e lojës, është qesharake. Dhe në qose do të mle pak, duhet të them që ne pranuam vendimin e kryetarit Basha për listat, ishim pran antarët Partisë Demokratike dhe këtë e them me bindje, dhe këtë nuk e bëra për Lulzim Bashën, e bëra pikërisht për të gjithë antarët e Partisë Demokratike, për gjithë bashkëpunëtorët e mi në këto 27 vite si antar i Partisë Demokratike, pikërisht se pavarësisht arsyeve që mund të kishim personale, ne kishim një kundërshtar, i cili ishte Edi Rama. Jo pa qëllim e thashë që është dalje ime publike, kam qenë pranë Partisë Demokratike, nuk kam kontestuar kurrë në asnjë moment as listën Partisë Demokratike dhe as mënyrën se si është bërë dhe se tu është rruga politike e këtyre zgjedhjeve, asnjë moment nuk kam kundërshtuar, pra kam pranuar çdo gjë që ka vendosur zoti Bashkë. Objeksione keni pasur? Çfarë? Objeksione keni pasur? Jo, nuk kisha, po këto janë të paraqitshme sepse e thash. Objeksione personale apo jo, këto janë fare e paraqitshme, sepse thash e rëndësishme për Partinë Demokratike, për gjithë anëtarët e Partisë Demokratike, për bashkëpunëtorët e mi në këtë vit, është pikërisht fitoria e Partisë Demokratike dhe rrëzimi i radhës. Kuptohet që mënyra dhe timonieri i fushatës ishte zoti Basha dhe ne kemi pranuar atë. Tani më është legjitime, është e moralshme që ne të themi çfarë ka ndodhur, ku ishin defektet dhe kush është përgjegjësi. Të kërkosh përgjegjësitë tek njerëzit të cilët nuk janë në fushën e lojës, por janë në stol apo aq më tepër që mund të thuash dhe tek janë të simpatizantët, nuk është normale dhe biles është fyese. Unë e kuptoj që humbja është e madhe, por burrëria këtu duket. Duhet bëj një dallim. Ne humbëm vetëm 2013. Humbëm pas 8 viteve. Qytetarët gjykuan që ne duhet dilim në opozitë, por
këtu ndryshon edhe modeli I leadershipit. Se ndofta do kemi kohë të ndajmë në dy pjesë, në leadershipin e bashës në 4 vite, para fushatës zgjedhjeve dhe mënyrën se si po sillet dhe pas se ka 3 ndarje. Pra, në 4 vite, 1 muaj ishin në fushatës dhe pas. Me gjitha, unë do kapim ke kjo e funit. Është pa burrëri e madhe. Është pa burrëri e madhe, se Sali Berisha doli dhe tha, unë për ashtoj nga përgjësit gjithë të tjerë, pamërsi se I ne ishim gjithë fajtorë për unë. Kur që ky, vetëm një fjanë, je I pa burrë. Je I pa burrë, se të kërkosh fajn të njerëzit të cilët janë duke të mbështetur në pozicionin që ti I ke dhënë, është e pamoralshme. Po pse më kush e kishte fajn? To dhe butet që hoqe? Po pse kaq fort që kanë to sa që shqiptarët, 200.000 shqiptar refuzuan të vinë të votojnë. Të vinë të votojnë Partinë Demokratike. Se unë e pranoj faktin po që Rama ka vjedhur vota, ka bler vota, ka shantazhuar administratën, ka bërë korrupsion. Që të gjitha këto, biles aleati më I madh I joni përfitore në Partinë Demokratike, kush ishte? Ishte Rama. Nuk diti ta kanalizoj. Shkoi dhe u bë bark shpëtimi për Rama. Bëri paqe në momentin më të mirë për ta rrëzuar atë. Në momentin kur Rama ishte drejt rënies. Çfarë bëri? U tall me të gjithë demokratët. Netën 90 ditë në çadër. Besuan në kauzën e tij pavarësisht se vendimi për të hyrë në çadër ishte një vendim I marrë nga ai personalisht dhe të gjithë jeni dëshmitar që e mori në fortore. Jeni ju gati tha të rrinë tu? Po, përgjigjen qytetarët. Si nuk e kishë menduar përpara? Fare. Asnjëri nuk dinte gjë në atë moment. Asnjë antar I grupit parlamentar, asnjë antar I kryesisë që ne do të futeshim në çadër. E pranuam, sepse unë besoj te kauza, se realisht kauza qëndronte, por të trajtosh demokratët që nitën 90 ditë me 3 turne, demokratët gjithë bashkëpunëtorët dhe të dalësh siç thënë dursakët me një shtrëngim dorë në fund, dhe të marrësh pas 4 orë një marrëveshje errësirë, që asnjë nuk e din se çfarë është, dhe të dalësh dhe të sheshosh të gjitha dhe të hysh në fushat, kjo është arsye thelbësore, qendrore për humbjen. Sepse duhet të themi, unë e kuptoj zotin Basha që është në vështirësi. Që t'i kthejmë, po të bëhet burrë dhe të pranojë që thotë unë jam përgjegjësi kryesor. Gjithë ne mund kemi faje, po që të mundosh të barazosh fajin e Bashës me ish deputetët, me ish antarët, apo qoftë me antarët e seksionit atje nga Vermoshin Konispol, është e rëndë, është pa burrëri e them shumë, është pa burrëri. Dhe çfarë duhet? Kur e kuptua që Yl Basha është nuk është burrë. Atëherë kjo është I pa burrë. Kjo nuk kam dëshirë që të merrem që të them që të etiketoj zotin Basha, them për pa burrërinë në qendrimin e tij politik. Politik, po për politik flasim, politik. Për politik po flasim dhe nëse flasim për politik, ky njeri nuk tregon një moment që merr një kaos dhe e çon deri në fund. Shpesher devion, qëndrohet I lëkundur në ato që thot. Por çfarë mund të kapë një element tjetër gjatë fushatës? Asnjëri nuk mund të thotë dot se ku e kishte objektivin e sulmit të zoti Basha. E kishte tek Edi Rama apo tek Ilir Meta? Dy javët e para që të gjithë kishin sulmin tek Ilir Meta. Fajtori I vetëm në Shqipëri për këto 4 vite ishte Ilir Meta. Pastaj pas rënë e sondazhëve u kthye dhe filloi të godiste. U harruan koncensionet e Ramës, u harrua Shashi, u harruan kriminalët, u harruan vlerësit e votave, të gjithë kauzat e ngritura për 3 javë nuk ishte. Nuk ishte, ishte një fushatë apatike, e cila ishte një fushatë e cila nuk kishte nerv, nuk kishte kundërshtar dhe kjo bëri që njerëzit kuptojnë që Basha nuk është person I durë. Të thash, gjithmonë kem faj. Po, nëse ka një përgjegjës kryesor është, pse e them këtë? Sepse nëse do të vendosesh në pozicionin e një qytetarit, qytetari ka të thjesht qytetari do të marrë ofertën më të mirë. Por nëse ti qytetari do I thuash që ne bashkë do të vazhdojmë dhe Edi Rama është kryeministër, më fal, por qytetarët ka 4 vjet që presin që të heqin Edi Ramën. Ti në këtë moment e bën ortak dhe I thua që unë do të jem mbështetësi jot që ti të qeverisësh edhe 4 vjet të tjera. Dhe kjo pastaj sjell përpasojë edhe disa gënjeshtra të tjera, ku I thua që unë do të ul taksën 9%, sepse gjithë dini që Edi Rama do ishte kryeministër. Çfarë 9%, çim po gënjen, çim po mashtron. Megjithatë duhet të jesh I ndershëm me antarët e Partisë Demokratike. Të thash që të gabosh është njerëzore, por që të bësh dhe akte të tilla së bashku me ekipin e tij që kërkojnë tani të gjejnë fajtor, kjo është e turshme. Të pyes pak Fabianin, Fabian Topalli, shumë kush ndoshta ka parajykuar ose ka menduar
ose ndoshta ka pasur të drejtë që në një moment ke qenë një nga njerëzit që është promovuar nga kryetari I Partisë Demokratike, sepse tek fundit e kryetarët e departamenteve kanë qenë njerëz që janë afruar prej atij vetë në Partinë Demokratike. Ku ndave ti personalisht, pra është eksperjenca jote personale publike, flas ndarje publike me kryetarin e partisë? Absolutisht, promovimin tim publiku e kam pasur me të vërtet nga Lulzim Basha, mundësia që mu dha që të përfaqësoja demokratët e Tiranës në Këshillin Bashkiak, pavarësisht se unë kam qenë I angazhuar në strukturat e partisë përpara për arsye fare rastësore përpara se zoti Basha të vinte dhe të angazhoheshin politik përpara 2005-s, kjo nuk ka asnjë rëndësi. Cila unë dua ta nis për ta bashkuar me pyetjen që ju sa bët, sapo bët me pyetjen e parë që ju I bët zoti Cara. Bët një konotacion duke thënë që ka një listë që kanë firmosur të rinj dhe një listë që kanë firmosur një grup njerëzish që kanë një kontribut më të gjatë dhe kanë pasur edhe funksione më të larta në hierarkinë e Partisë Demokratike. Listat janë faktike? Cilat po, po. Cila është elementi që I bashkon këto dy lista? Elementi që I bashkon këto dy lista është vetë Partia Demokratike, është vetë nevoja që sot Partia Demokratike të mbështetet nga gjithë ata njerëz të cilët kanë vendosur të qëndrojnë në Partinë Demokratike, kanë vendosur ta japin kontributin e tyre publik dhe politik pranë Partisë Demokratike. Sot Partia Demokratike është në një vështirësi të veçantë. Ne kemi marrë rezultatin më të ulët historik. Të krahasueshëm mbas 97-s për faktin se në vitin 97 Partia Demokratike e kishte të pamundur të bënte fushatë një pjesë të territorit, se nëse do të ishin në kushte të barabarta, ndoshta rezultati kësaj here mund të ishte më I ulët se në 97-ën. Kjo nuk do të thotë hiç fare dhe unë dua ta vazhdoj atje ku e la zoti Cara që elementët e korrupsionit, blerjes votës, parave të hedhura nga krimi nuk kanë ndikuar as kësaj here. Kundërshtarët tan, Edi Rama, edhe Ilir Meta për Jerzë Vërtetës janë mjeshtra në këtë aspekt. Por ne përsëri kemi marr një rezultat shumë të ulët. Ne kësaj radhe kemi dhe një handicap të madh për ta denoncuar blerjen e votës apo metodat e tjera apolitike që janë bërë për të fajtur këtë rezultat kaq të ulët. Ne kemi një problem të madh për ta denoncuar sot këtë fakt. Është marrveshja që zoti Basha bëri me zotin Rama. Në marrveshjen e 18 maj demokratët dolën nga çadra me premtimin, pavarësisht se nuk u arrit asnjë nga objektivat tona kryesore, largimi I Edi Ramës dhe një qeverie teknike, u larguan nga çadra me premtimin që marrveshja do të siguronte një palë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe nuk është morale që deri ditën e daljes rezultatit askush në Partinë Demokratike nuk bënte asnjë denoncim për mega vjedhjen e votave që mund të ketë ndodhur me të vërtet, unë personalisht nuk e di për masën që mund të ketë ndodhur, dhe pikërisht ditën që ne humbim, përpiqemi ta marrim këtë si justifikim. Pse ndodh? Ndodh sepse ne nuk duam leadershipi I Partisë Demokratike në këtë moment, nuk do që të gjej përgjegjësi të tjera. Unë personalisht gjej edhe përgjegjësi të tjera. Neve kemi qenë në kushte edhe më të vështira se në këto zgjedhje. Në 2015 ne kemi qenë po ashtu në kushte kaq të vështira, madje atëherë të dy aleatët qeverisës ishin bashkë dhe nuk ishin dalë më vete dhe ne morëm një rezultat më dinjitoz dhe më të mirë. Ne na ka bërë të rinj dhe të vjetër në këtë parti, na ka bërë bashkë nevoja për të ringritur Partinë Demokratike dhe unë këta firmëtar nuk do t'i quaj firmëtarët e listave Basha. 2015-ën vota u nda, vota e majtë u nda, si u krijua. Mos në 2015 ne ishim bashkë për zgjedhje lokale. Apo jo? 2015, më falë, mendova po 2005, më falë. Jo, 2015. Po mendoja me periudën më të vështirë. Po jo, 2015, atyre, ka që një humbje e rëndë për Partinë Demokratike. E kësaj radhe është më e rëndë, në kushtet të barabarta, se dhe atyre problematika ishte e njëjtë, neve kësaj radhe kemi marrë një rezultat edhe më të ullet. Ajo që desha të thosha është nevoja që ka sot Partia Demokratike për të ngritur. Dhe nevoja që ka sot Partia Demokratike për të ngritur është nevoja që Partia Demokratike të rikthehet tek tezat dhe tek morali I opozitës. Ne morëm këtë rezultat për mendimin tim kryesor, për shkak të një perceptimi që ne kishim vajtur dhe po flirtonim dhe po shkonim në shtrat me kundërshtarin ton direkt. Të djathët shqiptar, demokratët shqiptar që kanë falur edhe gjëra më të rënda dhe vendimarje më të vështira nga Partia Demokratike në historikun e saj nuk mund të falnin, nuk mund të pranonin që të humnin identitetin e tyre duke bërë marrëveshje dhe duke bashkëqeverisur me të majtën që është transferuar sot në rilindje. Këto gabime dhe ky gabim thelbësor
ky është gabimi thelbësor për mendimin tim, ka një sër gabimesh, ky është gabimi thelbësor. Këtë gabim, këtë vendimarrje e mori kryetari i Partisë Demokratike. Dhe kryetari i Partisë Demokratike që na paraqiti idenë e Republikës së Re duhet të ketë sot moralin e thjesht i hapi rrugën demokratëve që ata të kenë mundësi të ringren përsëri nga e para partinë e tyre dhe për ta çuar drejt fitores. Kështu që kjo është arsyeja sepse ne kemi kërkuar dorëheqjen e Zotit Basha, sigurisht ajo lidhet edhe me faktin që një dorëheqje do ta bënte garën më të lirë dhe më të barabartë, por gjithë qëllimi është që të ringrem në një kohë sa më të shkurtër Partinë Demokratike. Është e çuditshme që Republika e Re që kërkonte të fuste në mendësi Zoti Basha nuk një disa norma fare minimale të së res dhe të së modernes që është dorëheqja dhe mbajtja përgjegjësisë në rast humbje. Të bëj një pyetje me që ke formim juridik. Juve kërkoni, më fal Iglicara, vetëm tek puna e dorëheqjes sepse sapo thatë që do ta bënte garën më të lirë dhe më të ndershme. Pse? Në këtë moment, de jure, ja ka deleguar, dhe ndoshta edhe de facto, ja ka deleguar dy nën kryetarve, njësoj si çdo të ndodhtem në rastin e një dorëheqje edhe de jure. Jo, pse? Dy fjali edhe mundet pa. Së pari, kryetari i partisë ka shpikur një institut që nuk ekziston as në statutin ton, po as në rregullore të tjera, që është instituti i ngrirjes, apo thënë më mirë i vetë ngrirjes. Ai është vetë ngrirë, dhe ja ka kaluar disa institucioneve të tjera mundësinë që të organizojnë. E para, ai ja ka kaluar dy nën kryetarëve dhe sekretarit përgjithshëm, ndërkohë që statuti, që është rregullori mbi cilën funksionon Partia Demokratike, nuk njeh mundësinë që dy nën kryetarët të marrin funksione organizative partiake, po e ka vetëm sekretari përgjithshëm këtë mundësi. Gjithashtu, statuti në pika 40 dhe 46 të saj, në rast zgjedhjes të kryetarit kërkon domosdoshmërisht mbledhjen e kryesisë, e cila është anashkaluar haptazi, që do duhet të vendos datën e zgjedhjeve dhe komisionin që do të drejtojë zgjedhjet. Datën e vendos kryesia. Patjetër, kështu e ka statuti. Fakti që dy nën kryetarët kanë përcaktuar në mënyrë të njëanshme datën. Sekretari përgjithshëm mos harroni sot ka dalë dhe ka hedhur dyshime që kjo shpejtësi po ndodh për shkak të një nevojës dhe të dyshimeve për manipulime. Shto faktin që forumet po menjanohen haptazi edhe në kundërshtim me statutin. Shto dhe aspektin politik që po kërkohet që të bëjnë zgjedhjet për kryetarin e ri pa kaluar më parë nga një analizë. Ne duam ta zgjedhim kryetarin e ri mbasi të kemi gjetur shkaqet e humbjes, që të gjejmë një kryetar i cili na çon sa më shpejt drejt fitores. Të gjithë këto element, shkelje statuore, por edhe veprime të nxituara, hedhin dyshime mbi një garë të ndershme dhe të barabartë. Neni 46 i statutit, sepse e gjeta ndërkohë që ju flisnit, thot Komisioni për i organizimit dhe kontrolit operacioneve elektorale, kryesia zgjedh një komision të organizimit dhe kontrolit operacioneve elektorale për bërë nga 7 antar titular dhe 2 ndimsa. A hyn zgjedhja e kryetarit tek e ashtu quajtura operacion elektoral apo ka bëj vetëm me zgjedhje? Si vetë lexuat, është kryesia që e ngrej komisionin që organizon zgjedhjet. Jo, pyetja është a hyn tek termi është zgjedh një komision të organizimit dhe kontrollit të operacioneve elektorale, a quhet operacion elektoral zgjedhja e kryetarit të partisë? Po e ka fjalën për operacionet elektorale brenda partiake, po të shkosh më lart do ta djesh. Okej, dakor. Iglicara, mos kapim që ndofta që themi edhe më të qartë për publikun. Jo, sepse ka një gjë, baza, një pjesë e bazës percepton sikur po kërkohet të bëhet një puç lulzim bashës. Përkundërzi. Kurse disa të tjerë përkundërzi duan të vënë në pa shkelje statuore që lulzim basha po bën. Atëherë përpiqemi ta ndajmë. Pjesa më e madhe e struktura partiake, sidomos ato që kanë kohë që janë antar Partisë Demokratike e kuptojnë se ku është. Fakti që pa mbaruar akoma biles azgjedhjet në Kavaj, Zoti Basha nxitoi të ngrinte veten dhe të shpatë zgjedhjet brenda partisë, është një element i cili tregon qartë që ai po shkonte drejt një procesi, filloi procesi, një proces manipulimi. Pse e them këtë? Sepse përveç nuk pa dashur të përsërisë Fabian, të marrësh dhe të autorizosh dy nën kryetarët, ku neni 2026 thotë qartë që në munges të ti, njëri nga nën kryetarët e merë për si për rolin e kryetarit, i cili zgjidhet ose propozohet nga sekretari në këshillë komtarë. Pas ti, mund të fillojnë procedurat e tjera duke shkuar dhe të neni 2026 ju thoni për saj për këtë komisionit. Shkili ka që hapur dhe aqë më tepër, sot, Zoti Ristani doli dhe hulli poshtë me fakte dhe në njërë rigjore të gjithë procesin që është bërë deri tani. Dhe më për këtë, duhet ta përgëzoj Zotin Ristani, që foli në momentin e duhur
pa avancuar më tej ky proces. Ky proces nuk ka si të shkojë ndryshe përveç se të anullohet dhe të kthehet në shinat statutore, sepse dalja jashtë shinave statutore do të sjellë pasoja. Ne kemi këtu. Ta shohim vetëm një sekond. Regjia mundsoni pak kronikën e zotit Tristani. Pra, mungesa e firmë zotit Tristani në urdhrin e dynën kryetarëve për çelën e garës nuk ka qenë rastësi, sepse zoti Tristani ka dalë sot me deklaratën që ka bërë në rrjetin social Facebook, ku mendon se ka shkelje statutore këto për cilat po flasim, fytyt një kemi materialin e rikthemi në studio. Pra, ishte deklarata e zotit Tristani. Ju i qëndroni kësaj? Absolutisht i qëndroj dhe e përgëzoj. Megjithatë kemi reagimin e nën kryetarëve, të cilët thonë, më falni dhe do ta komentojmë. Akuzat për shkelje statuti nga Arben Ristani, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, kanë sjellë reagimin e dynën kryetarëve, Edi Paloka dhe Edmond Spau, të ngarkuar me procesin e zgjedhjes kryetarit të ri. Në deklaratë citohen dynjen e statutit sipas të cilave është kryetari ai që delegon kompetencat tek njëri nga nën kryetarët në rast mungese dhe në rastin konkret sillet në vëmendje se Lulzim Basha e ka deleguar tek dy nën kryetarët dhe sekretari i përgjithshëm. Në deklaratën e dy nën kryetarëve thuhet se mendimi ndryshe dhe debati janë vlerat Partisë Demokratike, por diskutimet duhet zhvillohen në mënyrë reflektive dhe etike, duke respektuar të drejtën dhe dinjitetin e gjithkujt përmes frymës së bashkimit dhe gjithëpërfshirjes dhe jo përçarjes dhe përjashtimit. Çdo mendim ndryshe zgjidhet përmes konkurrimit dhe vendimarrjes anëtarëve, thuhet në deklaratë, duke shtuar se ky proces do ta nxjerrë Partinë Demokratike më të fortë. Atëherë, pse është vështirë të hysh një debat kur nuk e kemi as zotin Paloka dhe as zotin Spau? Gjithatë unë besoj që ajo çfarë debat konsiderohet sqarim. Sqarim. Ajo çfarë tha zoti Ristani është shumë saktë, e bazuar tërësisht në gërm për gërm në statutin e Partisë Demokratike. Interesi i këtyre zgjedhjeve në mendimin tim është garantimi i garës lirë. Dhe gara e lirë, në çështë do dalim nga shinat e statutit, aq më pak të jenë në thonjë zot pamoraçme, mund ta them me plot gojën, nuk është normale. Pse e them këtë? E para, unë mendoj që ngrirja, institucioni ngrirjes që përmeni Fabiani me të drejtë, ka dhe institucioni e shkrirjes, pra ti në qëse e ngrim vetën në orën 9, ti mund të shkrish vetën në orën 9 të gjysë, dhe ti mund të qosh mjesë në orën 7 dhe e shkrim për sëri vetën, sepse ka një institucion që të ngrim dhe institucion që e shkrim. Pra Basha e ngrim dhe e shkrim vetën kur të doj. Në qëse kjo parti është bërë ka qesharake, se që kuretare e ngrim shkrim vetën, kur ti teket? Se ka shkrirë. Po mirë, po mund ta shkrij se nuk ka nevojë ta shkrij, sepse ai de facto është kryetari i partisë. Sepse të dy bashkëpunëtorët e tij nën kryetar në shkelje të plot statutit i ka vënë në shërbim të tij dhe kjo është çesharake. Tani, nëse ne do të ndiqemi pas fjalive dhe presë, po mirë, të bëj një pyetje, pse nuk e thret sekretari i përgjithshëm Këshillin Kombëtar? Eksakt, sepse duhet. Jo, po patjetër, pa diskutim. Dhe duhet të therrasi se duhet të autorizojë kryetarin. Shpall ditën e zgjedhjeve dhe nuk është kryetari apo këto dy nën kryetarat që vendosin datën. Unë kam shumë respekt për të dy, por nuk kanë lidhje këto, është kryesia. Ka një autoritet mbi të gjithë. Kjo parti kur në 27 vite dhe kur ka qenë Seri Berisha, çdo gjë, pavarësisht se kush e propozonte, ishte një kryesi që e miratonte. Ne në 4 vite kemi bërë me këtë parti shkelje të statutit të një pasnjësh. Fabian, bëj një pyetje, më fal, Iglisara. Në rast se ndalesh apo jo duke parë nga aspekti formal, ka një rëndësi të veçantë data që është lënë. Po pra, dhe në aspektin formal. Të dy është tremuçi datës që mund të atakohet, a mund të atakohet në gjykat zgjedhjet e brendshme të një partie? Po sigurisht statutet, prandaj regjistrohen pranë gjykatave, që sa herë antarët e të njëjtës formacion politik kanë kundërshti për interpretimin e tij, çështja vete dhe në fund deri në gjykat. Por data që është e lënë e zgjedhjeve nga dy nën kryetarët e partisë dhe pa firmën e sekretarit përgjithshëm, që duhet thënë dhe ritheksuar që është kreu i organizimit të gjithë zhvillimeve të brendshme të Partisë Demokratike, është lënë një datë shumë të afërt në 22 korrik. E cila data që është aq e afërt nuk i lë kohë as gjykatës të marrë vendim në këtë rast. Por unë desha ta trajtoja pa nga aspekti politik sesa nga aspekti formal. Nga aspekti formal edhe unë ndaj të njëjtin mendim, sekretari i përgjithshëm që është dhe organi kompetent për këtë ka bërë një interpretim formalisht shumë sakt. Por unë mua më shqetëson më tepër aspekti politik. Pse po i bëjmë ne zgjedhjet për kryetarin e partisë? Ne po i bëjmë zgjedhjet për kryetarin e partisë me qëllim që të gjejmë një njerëz i cili na çon drejt fitores. Mund të gjejmë neve një njerëz aftësit që duhet këtë aji, kriteret që duhet këtë aji, pa gjetur cila ishte arsye e humbjes,
Ne duhet gjejmë në fillim arsyen e humbjes, të bëjmë një analizë dhe më pas duke u bazuar në analizën se pse kemi humbur, të bëjmë një proces zgjedhor i cili na afron fitoren e Partisë Demokratike. Data kaq e afërt e lënë nuk lë mundësinë e një analize. Analiza jo vetëm është kërkuar nga firmëtarët e deklaratave të deklaratave që përmendëm deri tani, është kërkuar në mënyrë të veçantë edhe nga lideri historik i Partisë Demokratike. Sali Berisha ka këmbgulur përpara se të thoshte nevojën e zgjedhjes e një leadershipi të ri në qendrimin që ai ka shpallur dje në Facebook, ka këmbgulur në nevojën e një analize të gjerë, cilat qenë arsyet që Partia Demokratike mori këtë rezultat. Dhe mbasi neve të kemi përfunduar analizën, duke u bazuar në premisat e asaj analize, neve duhet vemi dhe duke pasur të qartë të vemi drejt... Shumë e dy kuptim të ishte deklarata Zotit Berisha, e cilin drejma kapitale kishte vendosur, duhet e papërjashtuar askën dhe duhet jetë gjithë përfshirë se ishte me grema kapitale. Kjo pastaj mbetet... Nuk mundet Zotit Berisha të flasë më qartë dhe thot duhet analiza për para zgjedhjes? Zotit Berisha po fletë si vëzhguesit në ndërkomtarë, kur vinde dhe japin ato vëzhgimet për zgjedhjet në Shqipëri? Jo, unë mendoj që e vërteta është që sot Partia Demokratike interesin më të lartë sa i ka vërtet mos ndahet edhe mos përçahet. Ky është interesi. Dhe unë mendoj që kjo bëhet vetëm... Largimi Lulzim Bashës do të sillte përçarjen e Partisë Demokratike? Numri i drejtuesve të strukturave të Partisë Demokratike dhe personazheve të cilët kanë një kontribut veçantë në Partinë Demokratike që kanë firmosur kërkesën për dorëheqje, në fakt është i lartë. Qëndrimi që kryetari i partisë ka mbajtur ndaj këtyre njerëzve është refraktar, është një qëndrim përjashtues. Ai i akuzoi në blok të gjithë këta njerëz, qëndrimi i Lulzim Bashës dhe largimi i kryesit. Ai akuzoi në blok të gjithë këta njerëz që e kishin sabotuar. Ai akuzoi në blok të gjithë këta njerëz që e kishin sabotuar. Nëse Zoti Basha do të mbajë Partinë Demokratike në një rast fitore të garës nga ana e ti, unë mendoj që a i do të ketë vështirë të punoj me njërës që a i mendojnë që e kanë sabotuar në fushat elektorale. Dhe kjo nuk është shumë e rëndë vetëm për Zoti Basha, për Zotin Basha, fakti që në akuzon ne që s'kemi punuar vetëm se ne përkërkojmë një gardë të ndershme dhe të lirë, por është shumë e rëndë edhe për mua. Zoti Cara e di, unë jam që 15 vjeqë në Partinë Demokratike, a i sa me shaka them që në qofë se ndodhë në indit më përjashtojnë nga Partia Demokratike, mbetem pa shokë se të tërë shokët i kam zënë atje në strukturat e Partisë Demokratike, dhe të thuash për mua që s'kam ponuar për Partinë Demokratike, unë vërte e përjetoj këtë me një emocion të veçantë dhe e ndjej shumë këtë, është njësoj si të më thonë një gjëtë rëndë shumë. Pra ndaj, unë dua, vetëm e dy fjali, sepse për mua kjo është e rëndësishme. Ne duhet të, aq më tepër që na i kanë lënë datën e zgjedhjeve shumë afër, ne duhet të bëjmë një analizë, cilat ishin arsyet që ne humbëm. Me qëmi tek analiza dhe analizën i takum subjekt, i takum partisë të bëjë brenda saj, më strukturë. Po ne pjestarë të partisë jemi, kështu që se cilin nga ne ka drejtën të bëjë analizën. Po vetëm një pyetje shumë të shpejt, atëherë ju folët për marrëveshjen që pati mes Lulzim Bashës, marrëveshje personale, thatë ju, mes ti dhe kryeministit Edi Rama, si një nga arsyet thelbësore të humbjes, se unë ju thash, dhe këtu e humbëm pak fill në bisedës, unë ju thash, a mund më rendisni dhe 2-3, atëre po ju a pyesun në mënyrë shumë eksplicite, a ishin dhe listat për cilat a i vetë, Lulzim Basha, mori përsi për përgjesi tërsisht personale dhe vetë lider historik, Sali Berisha tha, po, janë listat e kryetarit, a ishin dhe listat cilësia e tyre, një element i pak nëjësisë të djathëve në zgjedhje. Po? Po. Unë nuk do të thoja vetëm eksaktësisht. Mund tjetë njëri nga elementet, po mu kjo nuk më shqetson. E them nuk më shqetson, sepse duke qenë se mund të quëm një nga njërzit të përjashtuar nga deputet, mund të quëm njëri që i konflikt interesi. Edhe unë po e shmang të pyte nuk them asë po asë jo. Por, unë sho vetëm shkeljen e mënyrës 27 vjeçare se si kjo parti i ka përzjedhur kandidata për deputet. Që Sali Berisha nuk bëhet që rëndë Sali Berisha? Asë një rast. Edhe Sali Berisha, që është një riu ma autokrat mundtuash brënda Partisë Demokratike, pak të ndihë në moment në 2013, të pak të në formalisht mblidhete në shdo rast kryesin e Partisë Demokratike. Nuk ka asë një rast, edhe në 2013. Ka pas mblidhete dhe ka pas debat kur ka ndalë listat e deputetve. Po të nxjerrësh gjysore me vones, 30 minuta me vones, dhe mos ketë asë njëri në zyrat e Partisë Demokratike, enigmatik... Kush ka që në zyrat e Partisë Demokratike? Gens Rulli thotë shkunati dhe bashkëshotja. Po atërë, Gens i qëse thotë ka informacion dhe mund tjetë dhe ashtu. Po minimumi, mund se zduhet merë me familjarat dhe mund tjetë shumë e vërtet. Por si s'kishe një antartë kryesis?
Po pse më ka qenë çefur është kjo parti? Mirë, me që po si nuk bëri kurrë transparente, se është të mëshme, sepse shqiptarët e duan këtë përgjigje. Çfarë ke biseduar me zotnin 4 orë me Edi Ramën? Vetëm për të ndarë 5 drejtori hipotekën dhe këto dhe 5 ministri. Ka që vënuar. Që nga Durrës, pse pyetur Erdi Lykbashi të thotë? O Erdi Lykbashi thotë që paktën siç ka thënë. Se nuk dua, nuk besoj që Erdi Lykbashi ka dieni për bisedën, sa ai ka qenë 8-8 vetëm me Edi Ramën. Po mirë, datë 18 nesër pas ka qenë. Kam përshtypjen që ka pasur një fazë me shoqërues, ka pasur një fazë përsëri 8-8, po jesh vërtetës. Atëherë me Çiki Cara ka thotë mendon se mund të ketë konflikt interesi si person që ishte deputet dhe nuk u përfshin lista me që ishe dhe nuk besoj se kishe pritshmëri, sepse të paktën, okay, pritshmëri mund të kishe, po je antar i Këshillit të Bashkiak. Domethënë, nuk mund të thotë dikush ishe deputet se vuri deputet. Listën e shikon si një element pak nëjësie, si në listës? Sigurisht edhe lista ka qënë një element shqetsues që grumbulloj të gjithë filozofin se si po drejtohesh e Partia Demokratike në këtë periud. Unë duat ju bëj një krahasim. Partia Demokratike në historikun e saj ka pritur të rinjt prurjet e reja me një entuziazm vërtet çuditshëm dhe zakonisht struktura ka ndaj të rinjve kryesisht një lloj xhelozie të veçantë, sepse njerëzit që punojnë për ditë kur vjen një i ri me të drejtë, xhelozia njerëzore e bën që të ketë një lloj reagimi. Por demokratët çuditërisht të gjithë rinjt në të gjitha kohët i kanë pritur me një entuziazëm veçanë. Dhe unë duhet bëj një historik fare të shkurtër. Bas 98-ës, elita e Partisë Demokratike i la vendin një grup intelektualësh të rinë të djathë pas një ekses. Erdi atëre Astrid Patozi, Ndjeri Oldashi, Ilirus Majli e Merat. Në vitin 2001, slogani i fushatës elektorale të Partisë Demokratike për një fillim të ri, riktheu të gjithë të ikurit të larguarit me vite që edhe e kishin dëmtuar Partinë Demokratike me largimin e tyre. Dhe përsëri nuk pati asnjë ekses madje u mirëpritën. Në 2005, dhe ky është kulmi, është kulmi i mikpritjes që demokratët i kanë bërë të rinjve dhe shumë mirë kanë bërë në gjykimin tim, krijimi i Komitetit të Orientimit të Politikave që solli një grup të rinj Shkopit, u prit me një entuziazëm të jashtëzakonshëm, madje ka qenë vet Basha ka qenë në atë grupim, me një entuziazëm të jashtëzakonshëm nga struktura dhe ka qenë kontributore në fitore. Çfarë ndodhi kësaj radhe që të rinjt jo vetëm nuk u pritën mirë, por u pritën me një reagim të madhë. Për mua nuk është vetëm fakti që u largua një pjesë e të vjetërve, pjesa dërmuse e të vjetërve, pavarësirë se filozofia e djathë pranon atë që quhet papranueshmërinë e atvrasjes. Ne, kontributorët, liderët tanë, ne kemi të papranueshmet e djathën filozofi që t'i hedhim një ditë në rrugë dhe të themi që këta nuk vlejnë. Por, pavarësisht kjo mund të ishte e tolerueshme, nëse njerëzit e rinj që do të futeshin këtë listë do ishin të rinj që përfaqësonin diçka, si nga aspekti politik, si nga aspekti shoqëror. Për fat të keq, të rinjt që janë futur në listat e Partisë Demokratike kësaj radhe nuk përfaqësojnë asgjë. Unë jam i bindur që Zoti Cara, që ka drejtuar strukturën e Partisë Demokratike Durrësit për shumë e shumë vite, nuk e di ai njifte të tërë kandidatët për deputet në të Partisë Demokratike në Durrës. A i njifte edhe si emra, jo vetëm... Kalemi ndër përre publicitare, rikëthejemi sërish nërëvërës teleshikues për ta vazhduar dhe për të dhënë fund kësaj bisede në lidhe me gjithë gjërat që kanë shtyrë pra dy grupime të rinjsh dhe të vjetërish gjithmonë në thonjza të Partisë Demokratike për të dalë me dy kërkesa paralele për dorëheqjen e Lulzim Bashës që ndronë me ne rikëthejemi pas pak. Rikthehemi në studion e nderuar teleshikues me Igli Sarën, deputet i Partisë Demokratike dhe Fabian Topullaj, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe i Këshillit Bashkiak, në Këshilltar Demokrat të Këshillit Bashkiak Tiranës. Jemi duke folur për kërkesën, prekëm disa nga çështjet, pakënaqësinë e tjera. Ta mbyllim tani, jemi në fund të kësaj bisede me profilin që duhet të ketë në këndvështrimin tuaj personi që duhet të drejtojë Partinë Demokratike. Atëre, sipas mendimit tim, arsyeja kryesore që Partia Demokratike u braktis masivisht nga demokratët në këto zgjedhje, ishte një proces i gjatë. Nisi që përpara çadrës me lëshimin e Partisë Demokratike të kartave kryesore të opozitës vendit, kartës morale dhe kartës së një opozite frontale. Mbas zgjedhjeve vendore të vitit 2015, ne kemi diktuar që në diskursin e Partisë Demokratike të leadershipit filluan të dilin jashtë këtij diskursi oligarkët, ata njerëzit të cilët kanë shumë para dhe kontrollojnë edhe pushtetin.
nuk goditeshin më në rrugë gjyqësore akte ekzekutive shumë të rënda, siç ishte ligji për arsimin e lartë, plani urbanistik, të cilat mund të goditeshin dhe mund të fitoheshin. Pra, a ka interesas biznesi sot për të mbajtur në pozitë Lulzim Bashën në mënyrë që ai, me që jemi te kryetari, pra kryetari është i Partisë Demokratike, në mënyrë që ai të jetë komfortabël i rahatshëm në bashkëpunimin e tij me kryeministrin, i cili një dy ditë mbas zgjedhjeve në mitingun e fitores shprehu vullnetin e fortë fuqishëm për të vazhduar marrëveshjen e 18 majit që ju e cilësuat arsyen kryesore të humbjes. Unë nuk dua ta abuzoj me këtë gjë. Sigurisht më bën çudi fakti që kundërshtari ju indirekt ka një bonsens të veçantë ndaj kryetarit të Partisë Demokratike në këto momente. Nuk më vjen mirë për këtë gjë, por unë nuk dua ta abuzoj duke vazhdimi duke vazhdimi i marrëveshjes 18 maj do të ishte i dëmshëm për kë. Duke u kthyer tek pyetja juaj, unë mendoj që për të profilizuar se cila duhet të jenë tiparet e njeriu që mund të drejtoj Partinë Demokratike për ta sjellë në fitore sa më shpejt, neve duhet bëjmë një analizë cilat ishin arsyet që demokratët na braktisën, sepse e vërteta është që 200.000 demokrat ose nuk kanë dalë të votojnë fare për shkak se patën një problem me partinë e tyre, me aksionin e tyre politik, ose në rastin më të keq i detyruam ne me veprimet tona që ata të shkonin drejt flirtit me kundërshtarin. Unë mendoj që kryesoria është neve të kthehemi tek moraliteti dhe tek një aksion frontal opozitar. Ne jemi në opozit, ne nuk duhet kursejm asnjë nga kundërshtarët tanë, për asnjë arsye. Ne nuk na sjell në pushtet afërsia me oligarkët, pragmatizmi i ftohtë. Jo, ne në pushtet na sjell vetëm shpirti opozitar, vetëm besimi i qytetarëve që ne po bëjmë një opozitë vërtet dhe ne do të sillemi në pushtet krejt ndryshe nga Edi Rama. Tek e fundit këta oligarkët janë ca biznesmenë që kanë ca biznese që nuk kanë mira persona në punë, domethënë mos i stigmatizojmë kaq shumë ta shtyqurit oligark, sa biznesmen. Janë njerëz që kryejnë vende pune, biznes i madh. U futa vetëm te diskursi. Okay. Te diskursi nuk e undala tek biznese konkrete apo tek njerëz në konkret në këtë moment. Por, për të kthyer tek pyetja juaj, për t'ju dhënë një shembull, shikoni çfarë reagimi patën demokratët me ngritjen e çadrës së protestës. Demokratët, pavarësisht se u dukte deri në atë moment që kishte një lloj qef mbetje ndaj aksionit opozitar për këto arsye që unë thash, demokratët u mblodhën dhe bën mitingjet më të mëdha që kishin bërë në 4 vite opozit. Mitingje që nuk u përsëritën më në fushat elektorale. Pse? Ndodhën listat, ndodhi dhe ajo ideja që u miklua nga të tëra anët dhe nuk u kundërshtua nga kryetari i partisë për një kohë të gjatë për pjesën më të madhe të fushatës që neve mund të venim në një koalicion të madh me Partinë Socialiste mbas zgjedhjeve. Demokratët janë elektorat shumë kapriçoz, janë votues shumë kapriçoz. Sa të afërt dhe të mirë janë me partinë e tyre, nuk mund të falin arsyen pse janë krijuar për të qenë kundërshtar të Partisë Socialiste. Kështu që demokratët nuk mund të pranonin të dilnin nga habitati i tyre, të mohonin vetveten edhe identitetin e tyre dhe kjo që arsyeja. Domethënë marrëveshja 18 majit, për cilën shumë kush nga ju demokratët thotë nuk e dim dhe këtë mund ta themi dhe ne gazetarët që dim vetëm një pjesë në saj publike. Ishte një marrëveshje për çfarë? Që dëmtoi ka shumë. Ishte një marrëveshje për të garantuar Lulzim Bashën kryet Partisë Demokratike. Ishte një marrëveshje. Ja hodhi Edi Rama Lulzim Bashës. Vetëm një fjali sepse duhet të ndajmë edhe kohën. Unë nuk e di se çfarë ka pasur ajo marrëveshje. Unë di që opozita nuk po përmendte më drogën, kanabisin, konsensionet, korrupsionin, Edi Ramën, nuk kishte më ky problemi kryesor i opozitës. Demokratët nuk e falnin idenë që neve mund venim në një koalicion të madh, kështu që e vetmja mënyrë për që neve të ngrem veten është të gjejmë një leadership i cili t'i kthehet kartës morale, një leadership me kartë shumë të fortë morale dhe një opozite frontale. Kjo është e vetmja mënyrë që neve të vim në pushtet sa më shpejt. Ilicora? Atëherë, që të kthehemi pak aty ku e nisëm. Atëherë, ka pas disa element të bashës. Tam për ullën dhe në që ngritin e qadrës, për ullën e qadrës dhe për ullën zilore për qëjmë të dyja bashkë, dhe për ullën. Ta që në që se do ndalimi tek për ullën e 4 vjeqare, ta që Lulzim Basha dhe përseriste nuk arriti do të kur që të kryot në besim të qytetarët. Dhe humbja zgjedhje të 2015 nuk është përveç vjedhjes, shqiblerjes, shantajve, kishte dhe mungesën e mardhënjes të bashës me strukturët. Pse e them këtë? Asnjë nuk këndofta ne dalim gjithmonë tek përfundimi, por duhet gjejmë shkakun e kësaj pasojë. Partia Demokratike ka hëngër një goditje të madhe që në fillim të mandatit Zotit Basha.
Duhet të kujtoj, ka qenë udhëzimi, më sa më kujtohet, numër 2 i vitit 2014 për ristrukturimin e strukturës partisë demokratike. Çfarë ndodhi që t'ja them shkurt? Ai udhëzim thonte që të gjithë seksionet, ose qelizat, celulat e partisë demokratike në gjithë Shqipërinë, e vërmoshin Kunispol, në qo se kanë edhe një vot humbje, shkarkohet kryetari dhe sekretari. Më refjerë, nuk jeni më ju kryetari sekretari. Çfarë bëri kjo? Bëri që minimumi, 20.000 njerëz në gjithë se janë me nuk e di se sa 100.000. Çfarë votimi sa janë çfarë votimi? Po po themi 100.000 njerëz të shkarkohen nga detyrat. Pse? Sepse në qendrën e tyre në fshat, qytet apo zonën rurale, ato kishin humbur qendrën e votimit me një vot. Tani po është çik paradoks i madh. Çfarë ishte kjo operacion spastrimi? Operacion spastrimi. Apo e vërtet 100%. I spastroi hoqet mos kanë pasur. Pavarësisht se asnjë demokrat nuk iku nga e pranuan. Këtë nuk e dim. Asnjë demokrat nuk ta braktisi. Por çfarë duhet të them? Tani të marrësh dhe ti thuash pas 8 viteve, mbasi ato fitojnë 3-4 palë zgjedhje. Dhe ti i thua pse një rast pas 8 viteve ku sumi pushteti, qoftë edhe një organizim i dobët, edhe timin personal në Durrës apo Cali Berishës apo të gjithë kryetarëve, ne humbëm dhe t'ia vim fajin. Ati kryetarit seksioni, ati ke lagja që rëndë. A nuk funksionon e një të logik? Jo, jo, këtu do dalë. Këtu do dalë. Pra, Lulzim Basha thot që ju keni faja tje, ajo që ndër ju e votimit, se keni ikën. Kur Lulzim Basha ishe shefi i shtabit, i gjithë kryeqytetit. Kur rezultati është minus 6 deputet. Dhe minus 6 deputet, minimumi, të pakten, duhet kuptosh që si që ti u shfajsove dhe u zgjodhe kryetari malli PDSH-s, po minimumi lejtë të drejtën që ai kryetari seksionit të rivotohet në qendrën e tij. Ti nuk mund ta shkarkosh e përris, ai mund të jetë përsëri më i miri. Pra kjo ishte goditja pa që mori Partia Demokratike në strukturat dhe duhet ta themi se ne kapim pasojën, po duhet gjejmë dhe shkakun. Pra ti krijove një çarje të madhe me bazën. Dhe kjo erdhi si pasojë se Lulzim Basha s'ka bër kurrë jetë partie. Atë që tha Fabiani e respektoj, që me thonë drejtën e kam dhe unë, ne kemi qenë në 90-ën antarë partisë demokratike. Kemi bërë dhe gabime, po kjo nuk do të thotë që ne duhet të masakromi dhe të përjashtohemi nga gara. Se të ke fundi është karierë politike. Po karierë është politika dhe ti minimumi nuk më hejtë dot. Tani, pyte është, jemi sot, mirë që në 2013-ën penalizove kryetarë të seksionit, po vetën e qove kryetarë për dëshës. Po tani, po minimumi, po të kërkëm, që t'i apësh dërheqen, dhe t'i apësh mundësi demokratëve, të kenë zgjedhjet të lira dhe të ndeshme brenda partisë. Se ju ngritët çadër, Basha ngriti çadër, në mes të Tiranës 90 ditë për zgjedhjet të lira dhe të ndeshme. Dhe kjo akuzë që bëjnë gjithë demokratët, dhe dy grupime të patakuara, unë me Fabianin takuam sot, por kemi të dy bindjen që në qoftë Basha nuk lejon zgjedhjet të lira dhe të ndeshme, Partia Demokratike po merr një goditje shumë të madhe. Dhe ky është thelbi i çështjes. Sepse ne pretendojmë që të vinë pushtet dhe të rrëzojmë ramën, por në qoftë ne nuk realizojmë zgjedhjet të ndeshme brenda, duke manipuluar që në fillim procesin, duke shkelur statutin me të dyja këmbët, kjo është e papranueshme. Unë shpresoj shumë që me veprimin e Ristanit sot, dhe pastaj të gjithë të strukturave të Partisë Demokratike, kjo do të kthehet, sepse Zoti Basha duhet të japë më një autorizim dhe të hapi rrugë procesit. E ka marrë peng Partinë Demokratike. E ka marrë peng Partinë Demokratike me këto veprime që bën. E lejuan të bënte edhe listat. Thash nuk i paraqyej listat. U uroi suksese në parlament të 43 deputetëve të listës së Partisë Demokratike, nuk kanë problem me asnjë. Se fundja fare uroi që ato të shërbejnë Partisë Demokratike. Por kam vetëm një merak. Partia Demokratike dhe leadershipi i ri që do të zgjidhet, duhet të zgjidhet me bazë dhe i gjithë pranuar. Këtu do të ndaloj. Në qo se Zoti Basha do të vazhdoj të insistoj dhe të mbaj peng të proces, edhe si kur, unë nuk e se të ndodhi, ta marri këtë, a i do të përgjysmoj Partinë Demokratike. Redimisht, do të përgjysmoj dhe rezultatin pas 2 viteve dhe 4 viteve. Po që puni prishatit? Qo se a i ka vënë shishën të rada që unë shetë shtymë, po kjo është problem. Po jo, po nuk e ven kur, pra se a i do të shkoj gjimonë zbritën. Në qo se a i e ka menduar karrierën e vetë politike që tjetë patëritës e Ramës, ne duhet të jemi shkelmuën si Ramës. Ky është ndryshim pozicioni. Ne demokratët, unë, nuk do të pranoj kur në asnjë rast, në asnjë pazar kompromis me Edi Ramë. Përveç çështje madhore të Çiprisë. Por që të bëhem patëritës e Edi Ramës, jo. Ky është qëndrim. Dhe ky është qëndrim që e kanë demokratët, sepse nuk mund pranoj dot që një njeri në cilit përveç atë sfaj që farë bërë në bashkinë të Tiranës gjithë dhe në 4 vjetë ka masakruar Shqipërinë,
bërën që tike, ato që kemi thënë shpesher, 200.000 shqiptar, ka rritë kjo që është Shqipëria sot, ta ndimosh që të rri në pushtet, është vetëm një pazar i pisët. Qoftë ai që e bën. Fabian Topollaj, fjalia e fundit për ta mbyllur? Fjalia e fundit është që ne demokratët së paku duhet të tregojmë që jemi ndryshe nga kundërshtari jonë. Së pari ne nuk duhet bijem në nivelin e kundërshtarit tonë të Edi Ramës që bënte zgjedhje farsë brenda partisë derisa degeneroi edhe në një referendum dhe pa pasur gar fare nga një ran, nga ana tjetër ne nuk mund bijem nën standardet e partive shumë të vogla dhe shumë pak kredibël përballë shqiptarëve se Partia Demokratike. Ju sjell në kujtesë që sot kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim ka dhënë dorëheqjen pikërisht për shkak të rezultatit që kjo parti ka marrë. Kështu që unë nuk e dëgjova arsyetimin, unë nuk e imagjinoj dot që Partia Demokratike të bjerë në standardet demokratike të funksionimit të saj të brendshëm poshtë Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo logjikën e sasisë do duhet që Sali Berisha t'i thonte Lulzim Bashës si të dorëheqen në mënyrë pastaj. Mirë, gjithsesi që mos kjo ishte se për treguar që krahasimet nuk qëndrojnë, domethënë nëse do. Se ja ka kërkuar Ilir Meta Petrit Vasili dorëheqen? E ka dhënë vetë Petri Vasili? Unë e di që Dorëheqja është një institut i vetë njeriu, nuk e di nëse në këtë rast ka qenë kërcënuar. Mirë, unë ju falenderoj. Por duke njohur kundërshtarët e mi të LSI-s, nuk po vjen fare çuditjet edhe kështu si thoni ju. Gjithsesi unë nuk thash asgjë, unë thjesht pyeta, atëherë unë gjithsesi ju falenderoj që ishit këtu për të folur për çështjet e partisë tuaj, familjes tuaj, të madhe politike, që uroj të zgjidhni edhe të shqiptarëve. Uroj të zgjidhni. Kur PD-ja ka qenë mirë, Shqipëria ka qenë gjithmonë mirë në fakt. Mirë, okay. Faleminderit atëherë të dyve, Ilir Cara, deputeti i Partisë Demokratike, Fabian Topolla, antar i Këshillit Kombëtar Partisë Demokratike dhe i Këshillit Bashkiak Tiranës, si këshilltar demokrat, që ishit këtu me ne. Ne urojmë të shikuesit, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.